Temperaturat e larta do të bëhen të zakonshme. Shumë pjesë të botës po përjetojnë të nxehtin rekord të kësaj vere me temperatura mbi 40 gradë Celsius në vende ku 35 gradë ka qenë më e larta. Zjarret më të mëdha në pyje janë ato të Kalifornisë, pas zjarreve që shkrumbuan bregdetin e Greqisë. Disa qytete aziatike kanë arritur gjithashtu temperaturat më të larta të regjistruara ndonjëherë. Një studim i ri paralajmëron se këto dhe shenjat të tjera të ngrohjes globale do të bëhen më të shpeshta. Zyrtarët në Kaliforni thonë se një zjarr që filloi një javë më parë është shndruar në zjarrin më të madh në historinë e këtij shteti amerikan. Studuesit në Universitetin e Kalifornisë thonë se kushtet klimatike që mundësojnë të zjarre të mëdha po shfaqen më herët dhe zgjasin më shumë. Zyrtarët po paralajmërojnë banorët të përgatiten për më tej. Rrethanat që i kishin parë në kulmin e sezonit të zjarreve tashmë shfaqen që në fillim të sezonit. Thot drejtori i zjarrfikseve të Kalifornisë. Zjarret në pyje kanë përfshirë edhe Evropën. Zjarri më vdekjeprurës në historinë e Greqisë vrau mbi 90 persona muajin e kaluar. Zjarret kanë shpërthyer edhe në pyjet e vendeve veriore si Suedia dhe Letonia. Shumë qytete europiane dhe aziatike po përjetojnë val të nxehti me temperaturat më të larta të regjistruara ndonjëherë. I nxehti ekstrem po ndikon edhe në bujqësi. Fermerët po i mbledhin të korat më herët se zakonisht dhe thatësira e zgjatur ka ulur sasinë dhe cilësinë e frutave dhe perimeve. Në Zvicër i nxehti po vret peshqit në lumin rim. Ushtria zviceriane furnizoi me ujë fermat e kafshëve në rajonin Vaud. Shërbimet e ushtrisë ofrohen pa pagesë, pasi gjendemi në një situatë katastrofe, thot një zyrtar lokal zviceran. Një studim i ri thotë se nivellet e synuara në marrëveshjen klimatike të Parisit të vitit 2015 mund të mos mjaftojnë për të ndalur ngritjen e dëmshme të temperaturave. Vendet patën në rënë dakord të përpiqen për të mos lejuar ngritjen e temperaturave mesatare të botës mbi 2 gradë Celsius, nga niveli regjistruar përpara revolucionit industrial. Studimi më i fundit i bërë nga Universiteti Kombëtar Australian, Universiteti Kopenhagenit dhe institucionet të tjera, konkludon se edhe nëse vendet pjesëmarrëse i përmbahen marrëveshjes, procesit e shkrirjes së akujve polar dhe çlirimi i metanit nga tabani deteve mund të rrisin në të ardhmen temperaturën e tokës me 4 deri në 5 gradë, duke u bërë kështu të pabanueshme shumë pjesë të globit. Ndërkohë, valët e pazakonta të nxehtit që po godasin Evropën dhe Azin, pritet që të bëhen më të zakonshme.